Besoj që kushdo që do ta çojë PS-n në opozitë propozon zgjedhje të parakoshme. Se zgjedhje të parakoshme sot këtë përfundim mund të kishin. Se nuk mund të ketë Partia Socialiste. Në qoftë se shkojnë zgjedhje të parakoshme pa koalicionin që kemi gjithmonë. Dhe në qoftë se zgjedhje të parakoshme janë e kërcënim për të prishur koalicionin, sigurisht që përfundimi kësaj është opozita, po unë nuk jam i prirur ta marr shumë seriozisht. Në qoftë se e marr seriozisht, është ky përfundimi që në cilin dal për të thënë që në qoftë se shkojnë zgjedhje parakoshme me që nuk ka vota për reformën drejtësi, çfarë garancie ka që parlamenti i ardhshëm i ka vota për reformën drejtësi? Kush është garancia pra që zgjedhje parakoshme bëjnë më të lehtë miratimin e reformës drejtësi nga i parlamenti i ri? Dhe dyta, keni parasysh që nuk po jetojmë në ditët më të lumtura në kuptimin ekonomik. Pra zgjedhje parakoshme janë bënë që trembin tregjet. Jemi sot në deflacion, edhe kjo nuk është mënyra më e mirë për t'i thënë tregjeve dhe investitorëve se për një apo për dy muaj ka zgjedhje. Pra më duket më shumë si një gjë, si një lojë me peta brenda koalicionit.